Dy aksidente rrugore kanë ndodhur në qarkun e Durrësit në harkun kohor të 24 orëve. Aksidenti i parë ka ndodhur në lagje me numër 16 të qytetit, në rrugën Azem Ajdari. Një shpërndarës picash mësohet se është aksidentuar ndërsa lëviste me motor. Ka qenë një mjet që drejtohej nga një grua, e cila ka aksidentuar të riun. Ky i fundit mbriti në spital me fraktura në këmbë, ndërkohë që drejtuesja e mjetit u shoqërua në polici. Ekspertët e qarkullimit rrugor nisën hetimet për të mësuar shkaqet e këtij aksidenti. Një aksident tjetër, edhe më i rëndë, me pasoj vdekje ka ndodhur në gjipalaj të Shijakut mëngjesin e të njëjtës. Nga të dhënat e para, viktima ka qenë një këmbësor të zhgoditur nga një automjet që drejtohej nga një 23 vjeçar. Viktima është një grua 76 vjeçare, ndërsa policia ka shoqëruar drejtuesin e automjetit dhe po punon për zbardhjen e rrethanave. Rreth orës 08:40 minuta, shtetasi me inicialet KK, 23 vjeç, duke dal nga banesa me automjet ka aksidentuar në rrugë këmbësoren, shtetasen me inicialet MK, 76 vjeçe, e cila përpasoi ka humbur jetën. Grupe hetimor në vendngjarje po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit, sqaroi policia vendore e Durrësit.